shkruan Bajram Peçi. Meqense spurdhjaku i partisë ka vendosur të shërbej hapur mafjes së incineratorëve në panik, ju lutem njihuni edhe me një kërkesë tjetër serioze për karagjozët më të mëdhenj të Ramaformës. Shtatori po vjen dhe drejtësia e popullit nuk do ndalet më. Ramoviçin asgjë nuk e shpëton dot më. Është ky komenti i Ilir Metës që shoqëron votimin e shkresës thirrje të prokurorit. Fyrjet spurdhjak i shërbejnë hapur mafjes, karagjozët më të mëdhenj të shprehura e të shkruara në tre radhë i drejtohen drejtuesit të prokurorisë zotit Arben Kraja. Kjo gjuhë e njohur ka qenë e pranishme dhe konstante në shumicën e kohëve kur ka qenë sidomos në opozitë me pushtetin. Shpesh prej tij jemi ndeshur me shprehje të tilla që është vështirë të dallohen nga rrugaçëria. Por tani shfaqja e kësaj dhune verbale nuk bëhet ndaj kundërshtarit politik që kur ndodh rëndom kalohet nga pala tjetër sikur nuk është vënë re. Nuk është debat mes LSI-s, tani Partisë së Lirisë, por rasti përfshin përfaqësues të një institucioni të lartë të drejtësisë. Populli lexuesi të mësuar me gjuhën politike të përdorur si në parlament, në konferenca shtypi, në debatet televizive, është mësuar tashmë me rastet ekstreme të etiketimit të kundërshtarit si dhe sulmet personale. Sulmet e dishme të Ilir Metës, Metajt, në përpjekje të mbrohet pa dhënë argument, por duke sharë, duke fyer me shpresën se përmes tyre ai do përliq bindjen e tij se drejtësia në vend reforma e saj nuk ekziston. Madje ai e di se nuk mbrohet dot kështu, por është kaq i përkëdhelur sa nuk ka aftësinë mendore të frenojë emocionet. Edhe sikur ndaj tij për rastin e kontratave të lobimit me shumë të mëdha parash që do hetohet nuk do provohet fajsi, do mjaftonin vetëm këto tre rreshtat e bra publike ku janë gjeshur dhunshëm perifrazime që shfaqin dyshimin për shëndetin mendor të dëmtuar që të merrej i pandehur me akuzën për fyerje publike të institucionit. Ligji shqiptar është shprehur qartë për të drejtën e lirisë së shprehjes, për lirinë e mendimit, për lirinë për të marrë ose për të dhënë informacione, të cilën Meta nuk e përdori për të kërkuar autoritetit publik dosjen e tij, të cilin gjithashtu e ka fyer publikisht. Por ushtrimi i këtyre lirive përmban detyrime dhe përgjegjësi. Janë formuluar ligjërisht kushte, kufizime ose sanksione të nevojshme për një shoqëri demokratike dhe në interes të sigurisë kombëtare. Ti or zotëri mund të mos kesh respekt për institucionin. Nuk do ose nuk e do mbrojtjen e dinjitetit të institucionit, por ligji të detyron të respektosh autoritetin, institucionin, sidomos në rastin tuaj, atë të drejtësisë. Ligji të detyron të pranosh pa anshpërinë e pushtetit gjyqësor. Ndryshe do provosh një anshpërinë e saj përmes provave, por vetëm para trupit të prokurorisë dhe gjykatës. Dhe këtu nuk është fjala ti provosh prokurorit se është spurdhjak ose karagjoz, por sidomos ti japësh prova ti vërtetosh se i shërbejnë hapur mafjes. Kuvendi krahas ligjit për lirinë e shprehjes ka nxjerr prej kohësh edhe një ligj që mbron zyrtarët, që mbron simbolet si dhe parashikon përmes kodit penal mbrojtje të veçantë ku përfshihen gjyqtarët dhe prokurorët. Ish presidenti duhet ta di patjetër se konsiderohen si vepra penale fyerja e qëllimshme që i bëhet punonjësit që kryen një detyrë shtetërore apo një shërbim publik për shkak të veprimtarisë së tij shtetërore ose të shërbimit. Në rastin konkret prokurori Arben Kraja ose ndihmësit e tij nuk duhet të heshtin, por të hapin një çështje penale të veçantë. Në këtë rast për Ilir Metën, Metajn, e në raste të tjera për çdo gangster tjetër politik që bën të fortin me ligjin. Do ishte shumë e dobishme për dinjitetin e institucioneve tona, besueshmërinë e tyre, nëse e bëjnë këtë. Mjaft më. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.